Në Çeki, prodhimi dhe shërbimi i birrës është art dhe shkencë. Budweiser Budvar është rezultati krijimit të ngadalt me përbërësit më të mirë, prodhuar mjeshtërisht vetëm në një fabrikë, në Republikën e Birrës, me të njëjtën cilësi për të gjithë botën. Kujdes në çdo detaj për të sjellë tek ju shije dhe aromë unike. Budweiser Budvar, Every Drop Brewed in Budweiser. Gëzuar nga Republika e Birrës, ekskluzivisht nga D&D Distribution. Pozdravi!